Shërbimet sekrete të Rusisë i kanë shtrirë tentakulat e tyre edhe brenda SBA-s edhe strukturave të saj të sigurisë. Një nën kolonel me lidhje të nivelit lartë në Kremlin, një agent i shërbimit kundër inteligjent dhe një specialist i dhënave të mëdha, identitetet e tetë rusëve të dëbuar së fundmi nga selia NATO-s në Bruxelles, na japin disa nga arsyet se pse Moska reagoi kaq ashpër dhe shpjegojnë se çfarë po bënin atje operativët e saj. Tetë rastet që pretendoni se ishin diplomat në ambasadën ruse në selinë NATO-s në Bruxelles, ishin në fakt oficer të pa deklaruar shërbimeve sekrete, që kryenin aktivitete që nuk ishin në përputhje me akreditimin e tyre. Kështu deklaroi sekretari përgjithshëm i NATO Stoltenberg, kur njoftoi dëbimin e tyre. NATO nuk i përmendi kurrë në emër, gjë që nuk kuptonte se ata mund të ktheheshin pa zhurmë në Rusi, edhe më pas dërgoheshin me mision në vende tjera jashtë NATO-s, sërish në mbulimin diplomatik. Por pas atij momenti, Rusia mbylli të gjitha ambasadat e saj në selinë qendrore të NATO-s. Reagimi i saj u lexua si një përpjekje për të shpërfillur aleancën perëndimore, ndërsa Rusia dhe NATO kanë nisur bizedimet mbi kërcënimin që Rusia mund të nisë një luftë të re kundër Ukrainës. Por lidhjet e nivelit lartë të disa prej atyre që u dëpuan me urdhën e vetë Stoltenbergut treguan se zemërimi i Kremlinit mund të kishte pasur një dimension personal. Ato treguan rëndësinë që ka shtabi NATO-s si një objektiv në sytë e Rusisë, dhe civitë e këtyre njerëzve hedhin dritë mbi llojin e njerëzve që po dërgonin në Belgjikë shërbimet ruse të spionazhit, ku synohen si institucionet e BES, po ashtu edhe ato belge. Tetë diplomatë spion rusë ishin Sergei Chansokov, Oleg Demekhin, Vasil Epishkin, Dimitri Filipenov, Igor Kovalev dhe Nadjezhda Obukova, Aleksandar Smushkov dhe Stanislav Telegi. Nina Smushko, që është me origjinë estoneze, ishte diplomuar fillimisht në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja dhe Informacionit Huaj Ushtarak në Universitetin Ushtarak të Ministrisë së Mbrojtjes në Moskë. Bashkëshorti i saj u emëruan pas nën kolonel dhe zëvendës shefi departamentit të VUMOS. Më vonë gjithashtu ju bashkua shërbimit sekret të ushtrisë ruse, GRU. Përpara se të vinte në Bruxelles, ai kishte punuar si përkthyes personal i ministrit rus të mbrojtjes Sergei Shoigu, shefit forcave të armatosura ruse Valeri Gerasimov dhe ish ministrit rus të mbrojtjes Anatoli Serdukov. Në bizetimet e tyre me figurat më të larta politike dhe ushtarake në mbarë botën, edhe bashkëshorti e tij Nina u largua nga Belgjika bashkë me të shoqin. Edhe pse ajo nuk punonte zyrtarisht si diplomate në Bruxelles dhe nuk u dëbua zyrtarisht, edhe profili i saj ishte shqetësim për autoritetet europiane. Edhe Nina Smushko ishte diplomuar në VUMO, ku kishte marrë grad në ushtarakët kapitenës, dhe po ashtu kishte punuar në parë si përkthyse e ushtarakëve nga Indonezia, Malezia dhe Venezuela, vendet e cilat Rusia eksporton armë. Ndërkohë, Filipenov, të cilin NATO e të boj zyrtarisht, mund të ketë qenë hedhur në Bruxelles për shpionuar rusët jetojnë atje. Rusia ka rreth 200 diplomatë zyrtar konsulor në misionet ndryshme në Bruxelles edhe në qytetin e dytë më të madh të Belgjikës, Antwerp. Filipenov kishte zyrtarisht një sekretar i parë nivelit të ulët në ambasadën ruse të NATO-s, por në realitet ai ka të ngjarë të dërguar në Belgjikë për zbuluar tradhtarët të radhëteve të rusëve. Filipenov, që jetonte dikur në qytetin rus Shën Petersburg, ishte sipas të dhënave telefonike ruse të ekzaminuara nga Dossier Center, një antar i njësis 55-287 të shërbimit të brendshëm të spionazhit Rusisë, FSB-s. Edhe kjo njësi ishtë drejtoria ushtarake kundër spulimit të FSB-s për qarkun ushtarak perëndimor. Filipenov angazhoi shpesh në aktivitete ndryshme në Bruxelles. Për shembull, shtator 2018, ai mori pjesë në një konferencë mbi misionet paqëndrëtuese të BES, të organizuara nga Qendra për Studimet Politikave Evropiane. Por nëse ai ishte në kërkim të tradhtarëve rus, atëherë disa nga shokët e tij spiun, duket se po kërkonin të fshehtë të tjera. Spiuni tjetër ishte Vasili Epishkin, edhe ai i dëbuar nga selia NATO-s, duke se ishte interesuar mbi atë që perëndimi po bënte me dhënat e mëdha. Ai ishte diplomuar si toge rezervë në departamentin 609,
të Institutit Aviacionit Moskës, që mëson të informatikën aplikuar, software të sistemit, sistemet komunikimit kompjuterit, matematikën aplikuar, inteligencët artificiale dhe përpunimin e dhënave të mëdha. Në një moment ai u bashkua shërbimit të inteligencës jashtme të Rusisë, SVR, edhe ai ka marrë pjesë në shumë aktivitete në Bruxelles, së bashku me ekspertë tjerë të fushës nga BE dhe SHBA, India dhe Japonia, ku u bën publike shumë të dhëna. Edhe Chesnokov, një tjetër nga tetë spionët rusë, kishte një histori të ngjashme. Para mbritjes tij në Bruxelles, ai kishte punuar për Antares TP, një kompani ruse e lidhur me shtetin, e cila kryente kërkime shkencore dhe kryente bazat dhënash për llogarit Ministrisë Ruse të Mbrojtjes dhe FSB-s. Vumo dhe Maji, ku studionin Smushkin dhe Epishkin, janë qendrat njohura rekrutimi për inteligjencë ruse, por i tillë është edhe Instituti Shtetëror i Marrëdhënieve Ndërkombëtare në Moskë, ku kishin studiuar Telegin dhe Demekin, të cilët NATO ja pashtu i largohi. Si pas burimeve ruse, si rregull, rekrutuesit fillojnë të vëzhgojnë nga afër studentët që nga viti pa, dhe kur vjen kohë e diplomimit, kandidatët ftohen në bizet konfidenciale, kur dhe u bëhen ofertat majme për të punuar për të mirë në Adeo. Stanislav Telegin më pas shkoj të punonte për departamentin financiar të Ministrisë Jashtme Ruse në misione jashtë shtetit. Telegin dhe Demekin kishin apartamente në komplekset e ndërtuara nga qeveria lagjet e Moskës. Disa nga fqinjët e tyre ishin gjithashtu oficerë të inteligjencës ose zyrtarë të ushtrisë, qeveritarë dhe punojës të bankave shtetore ruse, të cilët dërgoheshin për misione në ambasadat e huaja apo për çështje bankare. Por nëse diplomimi ishte pjesë e profilit tipik të një agjenti rus, të tjerët ishin me më pak përvojë në këtë aspekt. Për shembull, Kovalev ishte një moskovit që punonte për sindikatat e punëtorëve të transportit rrugor, përpara se të shkonte të punonte në oficinë e makinave të Ministrisë Jashtme Ruse. Edhe Opukova, që kishte qenë një këshilltare në ambasadën ruse të NATO-s, përpara të bimit saj lindi në një fshat në një familje modeste pranë Nogjinskut në Rusinë qendrore. Ajo filloi të postonte katalog reklamash për një firmë kipriot-gjermane në vitin 2002. Ajo i bashkua stafit Ministrisë Jashtme Ruse dhe më vonë bëha atashe në ambasadën ruse në Otavat, Kanadas. Para se të shkonte në Bruxelles, ajo vlerësua në vitin 2006 nga presidenti Putin për përgatitje në samitit të krerëve të shteteve dhe qeverive të vendeve të G8-s në Shën Petersburg. Si pas publikimit Balkani Web referuar gazeta si, dëbimet e NATO-s vitin e kaluar ishin të katërtat në radhë vetëm kohët e fundit. Procesi dëbimeve nisi që në vitin 2019, por NATO dëboj Vasili Qizov, djalin e ambasadorit atërshëm dhe ati aktual të Rusis në BE, Vladimir Qizov, si dhe një tjetër diplomat rus, Viktor Kochuzov, me akuzën e spionazhi. Si pas vlerësimeve të burimeve të inteligencë perëndimore, rreth 100 diplomat të akredituar të Rusis ishin oficerë shërbime sekret, ndërsa rreth 100 spion të tjeru punonin në një mbules jo diplomatike në biznese, grupe kërkimi dhe OIQ në Belgjik. Me i fjallë, në misionet ruse në NATO dhe BE, numri i spionëve që kryejnë operacione agresive i inteligjencës është shumë i madh. Dhe mos harroni, në doktrinë ushtarake të Rusisë dhe strategjinë e saj mbi sigurinë kombëtare, Rusia përcakton NATO si armikun e saj kryesor. Faleminderit.